Me njësin e vitit të ri, se cili prej nesh, mendon edhe se çfarë pret për gjatë 2024-s. Sfidat janë përpara, si në aspektin personal, ashtu dhe në ato profesional. Shpeshherë, për të ngjitur hapat në karrierë, nuk ndjekim rrugën apo mjetet të duhura. Për të diskutuar në lidhje me këtë, ne kemi ftuar në një bisedë ekspertën e këshillimit të karrierës, Ana Llazo. Përshëndetje. Përshëndetje dhe kënaqësi, Ana. Faleminderit, kënaqësi ime. A është viti I ri momenti I duhur për të vendosur objektivat për vitin 2024 dhe sa ndikon ecuria e objektivave tona për gjatë 2023-shit, pra dështimet dhe suksesi që kemi arritur, tek objektivat që do vendosim në këtë vit të ri? Mendoj që faktikisht është pikërisht koha e duhur për të vendosur për objektivat tona të reja, për të startuar një vit të ri sa më pozitiv dhe sa më efikas për secilin nga ne. Dhe kryesisht për moshën e re, pra të rinjt, të cilët janë ato që fokusohen më shumë tek e ardhmja, tek karriera, tek objektivat dhe tek gjithçka. Pra, duke marrë parasysh dhe duke bërë një analizë nga ajo çka ne arritëm deri në vitin 2023 dhe ajo çka ne të jemi të aftë ose të jemi më të suksesshëm në vitin 2024. Pra, të bëjmë një balancë rreth 2023-shit dhe 2024-s është momenti I dur dhe gjëja më pozitive që mund të bëj kushdo prej nesh dhe kryesisht e theksova të rinjt, sepse ato janë e ardhme dhe janë më shumë të fokusuar në tregun e punës dhe në ëndrat që ato kanë për të ardhmen. Të rinjt, si maturantët, por edhe ata që janë student, në fakt shpeshherë gjenden në vërbulën e zgjedhjeve që ndoshta nuk I kanë bërë ata, por janë të ndikuar nga familja, nga shoqëria dhe problemi më I madh është mosnjohja e tregut të punës. Ju keni bërë dhe një studim me të rinjt, çfarë të dhënash keni qetur? Kryesisht studimi ka qenë për këshillimin e karrierës dhe për tregun e punës. Dhe nga rezultatet e këtij studimi më ka rezultuar se një pjesë e madhe e maturantëve, kryesisht, por edhe të rinjve, studentëve, nuk kanë zgjedhur degët e duhura dhe nuk kanë pasur informacionin e duhur për tregun e punës ose për zgjedhjet që ato duhet të bëjnë për të ardhmen. Dhe kryesisht janë shprehur që këshillimi I karrierës do të ishte gjëja e duhur dhe kryesore në vendosjen e zgjedhjes së profesionit të së ardhmes. Dhe një pjesë e tyre janë shprehur që kryesisht kanë vendosur për degë të universiteteve, thjesht nga mendimi I dikujt dhe specifikisht familja dhe bashkëmoshatarët apo studentët të tjerë të cilët janë më përpara në moshë dhe janë specifikuar në një universitet apo në një degë të caktuar, por kjo faktikisht I ka sjellur dhe probleme, sepse nuk I ka përqyer dega, apo ato të cilët e kanë vazhduar këtë degë dhe janë diplomuar, nuk kanë qenë të kënaqur me tregun e punës. Për ta bërë pak më konkrete, për një të sapo diplomuar, në një degë që ndoshta nuk ka qenë dega së ardhmes, apo ajo çfarë I ka patur talent apo dëshirë që të bëj, por në rastin se kemi një të sapo diplomuar të papunë, çfarë parimesh duhet të ketë parasysh për gjetjen e një vendi pune? Pra, cilat janë objektivat më të mira që ai mund vendos për vitin 2024? Atëherë, së pari, ai duhet të jetë I motivuar. Pra, motivimi është pika kyçe, mendoj për një sukses në të ardhmen. Përveç motivimit, duhet të jetë I talentuar në atë çka ai ka vendosur apo në atë çka ai ka studiuar dhe duhet të jetë besim plot. Më pas, pjesa tjetër duhet të jetë kërkues, shumë kërkues në vetvete dhe duhet të specifikohet aty ku ai dëshiron për të arritur një qëllim. Pra, sepse ndryshe unë të thoja që këta të rinj të cilët janë duke u diplomuar ose do të diplomohen dhe do të jenë pjesë e tregut të punës në të ardhmen, duhet të kenë së pari vlerësim, së dyti duhet të kenë një qëllim, së treti duhet të kenë një veprim dhe e gjitha kjo më pas do të përkthehej në një sukses në karrierë dhe në tregun e punës. Për ata që janë në punë, për të punësuarit, cilat janë parimet kryesore që duhet të zbatojnë dhe duhet të ndjekin për të patur sukses dhe për të ngjitur shkallët e karrierës? Atëherë, e njëjta gjë do të ishte pra motivimi dhe vetvlerësimi, sepse kjo vlen, mendoj, si për ata që do të nisin një punë dhe si për ata që janë në një punë,
por unë këtu do të specifikoja që ato kanë dhe diçka tjetër që lidhet me kushtet dhe me cilësinë e punës. Pra, duhet të kenë parasysh edhe në vendin ku ato punojnë, sa vlerësohen edhe nga punëdhënësi. Pra, duhet ta marrin gjithçka me pozitivitet, dhe normalisht duhet kërkojnë të drejtat e tyre dhe ato çka ju takon në një vend të punës. Jo vetëm paga, sepse edhe në këtë pjesë shumë persona që punojnë dhe janë aktualisht pjesë e tregut të punës, janë shprehur që kanë pasur dhe probleme të tilla nga punë. Pakënaqësi, po. Dhe mendoj që duhet t'i sheshojnë këto pakënaqësi që kanë pasur deri tani. Ju jeni duke thënë që të punësuarit, pavarësisht punës palodhur që bëjnë, është e rëndësishme edhe mentorimi I tyre. Patjetër është shumë e rëndësishme, sepse kjo të çon në një, si mund të themi, në një frytëdhënie të moteshme të punës që ti bën, sepse kur ti nuk vlerësohesh, kur ti nuk motivohesh dhe kur ti nuk paguhesh, normalisht që nuk do kesh një performancë lartë në punë. Pra mendoj që këto janë tre faktorët kyç. Për të rinë që duan të nisin një startup, pra duan të marrin një sipërmarrje apo duan të ndryshojnë pozicionin e punës, nga aty ku janë ose të ndryshojnë rolin që kanë në një kompani të caktuar, çfarë duhet të kemi parasysh për gjatë këtij viti, për të patur sukses pas në fund të vitit? Kryesisht sipërmarrësit e rinj, pra që fokusohen tek diçka e re apo që duan të ndryshojnë, duhet të fokusohen tek disa objektiva specifike që ato do të arrijnë për këtë vit dhe gjithashtu duhet të jenë më shumë të konsultuar, pra duhet të konsultohen më shumë pra me persona të tjerë, të cilët mund t'i japin një direktiv më specifike për atë çka ata duhet të bëjnë apo të arrijnë në 2024. Pra për të rinjt mentorimi është edhe le të themi çelësi I suksesit, pra marrja e po, këshillave të duhura. Po, dhe këshillat të duhura, sepse ti mund të jesh shumë I aftë të arrish diçka, por nuk e gjetur rrugën e duhur apo vendin e duhur. Dhe kryesisht për sipërmarrësit e rinj, e theksoj, e specifikoj për sipërmarrësit e rinj, kjo është shumë e rëndësishme. Këtë ma kanë shprehur dhe nga bisedat e ndryshme personale që unë kam bërë me ta. Nga komunikime që keni patur me të rinj që kanë marrë iniciativa të ndryshme, të hapin, të startojnë një biznes. Po. Si mendoni në 10 startupe, sa mendoni se mund të kenë sukses? Pra të rinj që marrin një iniciativë. Në 10 startupe unë mendoj që 4 maksimumi mund të kenë sukses. Janë shumë faktorë që ndikojnë, por unë do të theksoja një mbështetje të fortë, për shembull, nga shteti dhe politika lehtësuese, politika lehtësuese për startupet që janë shumë të rëndësishme. Po, dhe ndoshta këtu në Shqipëri nuk janë shumë në vendin e duhur. Përpunojnë si që janë tashmë në një pozicion pune, por dëshirojnë që të ndryshojnë rolin që kanë apo të marrin pozicione të reja në kompaninë ku punojnë. Si ta kuptojnë që po ndërmarrin veprimet e duhura? Duke arritur, duke parë më shumë atë që ato janë të aftë të bëjnë. Pra, nëse ato e shikojnë që janë në momentin e duhur për të ngjitur një shkallë më tej, apo për të ndryshuar një pozicion, dhe kjo besoj që vjen, dhe si pasojë e eksperiencës që ti ke gjatë viteve, produktiviteti e eksperienca, mendoj që në një moment të caktuar, ti e shikon aftësinë tënde të brendshme dhe profesionale, dhe mendoj që aty fokusohesh dhe thua që, okay, ky është momenti I duhur për të ndryshuar pozicionin e punës. Shpeshherë, për të marrë tituj, ne anashkalojmë përmirësimin e vazhdueshëm të aftësive tona. Si ndikon kjo në objektiva që duam vendosim? Kjo ndikon negativisht, sepse aftësia dhe talenti që ne kemi për të bërë diçka, duhet na çojë përpara, ndërkohë që nëse ne nuk i vlerësojmë aftësitë tona, pra si punojës, normalisht që kjo ndikon shumë negativisht në zhvillimin e karrierës tonë, pra për të arritur shkallë më tej. Pra, suksesin e karrierës nuk e bëjnë në tituj, por e bën përmirësimi aftësive tona vazhdueshme. Patjetër, tituj janë thjesht tituj, mendoj. Aftësia është ajo që të çon përpara. Në fakt, të rinjt shqiptarë kanë treguar që duan të avancojnë në karrierë, duke parë edhe studime që ju keni kryer ku një pjesë e madhe e të rinjve punojnë, për të patur një liri financiare. Nga studimin që ju keni bërë, çfarë keni evidentuar? Në cila qytete punojnë më shumë? Atëherë, nga qytetet kryesore, Tirana, Durrësi, Elbasani, Vlora, Shkodra dhe disa zona periferike, pra është marrë studimi, kampionet janë marrë nga qytetet dhe zonat
periferike që janë afër këtyre qyteteve dhe kryesisht në qytetet e mëdha si Tirana, Durrësi, Vlora, Shkodra që e përmenda, pjesa më e madhe të rinjve punojnë dhe arsyet kryesore që ata kanë shprehur që kanë dashur të punojnë ose që punojnë kanë qenë kushtet ekonomike, jo të gjithë, po specifikisht dhe kryesorja ka qenë liria financiare. Pra, të rinjt shqiptar kanë shumë dëshirë që të kenë një liri financiare, pra të vetë menaxhojnë të ardhurat e tyre. Dhe përveç kësaj, kanë thënë që kjo liri financiare, më fal, njohja me tregun e punës. Kjo ndikon shumë pozitivisht me tregun e punës, pasi I pregatit ata më mirë në të ardhmen dhe I bën më të aftë për punët që ato do të bëjnë. Edhe pse specifikisht nuk bëjnë punët që janë për momentin si dëshirë e tyre në të ardhmen, I ndihmon në përgjithësi me në këtë aspekt. Po, a mendonin se kjo vjen sepse të rinjt kanë vendosur në fillim viti objektiva për gjatë një viti, apo vetëm për shkak të faktorëve socioekonomik që ju përmendët? Mendoj që këto më shumë për shkak të faktorëve socioekonomik që përmenda, jo sepse ato kanë vendosur specifikisht objektiva për këtë fillim viti. Një punonjës I cili këtë vit dëshiron të ketë një pozicion pune më të mirë dhe më të mirë paguar, por shpeshherë ndikuar edhe nga mos arritjet e të themi të një viti të shkuar, është pak I demotivuar. Çfarë objektive duhet të ketë për këtë vit? Duhet të specifikohet në atë çka I don të arrijë, pra në ngjitjen e shkallëve në karrierë. Kjo është kyçi ose pjesa kryesore mendoj, që ndihmon për të arritur motivim më të lartë në ose një performancë më të lartë në punë në vitin 2024. A bëjnë gabime të rinjt kur vendosin objektivat për vitin e ri? Sigurisht që dhe mund të gabojnë, por unë mendoj që pjesa më e madhe e të rinjve shqiptarë tashmë janë të zgjuar dhe janë aq të aftë sa të bëjnë zgjedhjet e duhura për jetën. A investojnë punonjësit shqiptar në objektivat që vendosin, apo ja lënë ato rastësisht dhe pas disa muajsh kanë harruar se çfarë kanë vendosur në janar? Si mendoni? Mendoj që pjesa e madhe nuk investojnë dhe I lënë pas dore punonjësit. Okay, ju falenderoj. Faleminderit juve.